14 emigrant kanë humbur jetën mëngjesin e kësaj të shtunë në afërsi të ishullit grek Agothinsi, pasi varka e tyre u përmbys. 21 emigrantët dyshojnë se ishin nisur nga brigje turke gjatë natës, ndërsa mes viktimave janë edhe 4 fëmijë. Autoritetet greke kanë vënë në gatishmëri 5 anije luftarake të marinës, 2 anije të rojës bregdetare dhe 3 anije peshkimi. Mediat shkruajnë se numri i emigrantëve që kalojnë Egjeun nga Turqia në drejtim të Greqisë pritet të rritet pas paralajmërimit të presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Ankaraja kërcënoi se do të hap kufirin, çka do të sillte vërhimin e emigrantëve nga lindja drejt Europës.